Atëre, sot patëm diskutimin e radhës të këshillit politik lidhje me çështjet e reformës zgjedhore. U diskutuan disa nga propozimet e Partisë Demokratike për sistemin e ankimimit, sidomos formimin e kolegjit zgjedhor. Të them të drejtën, me keqardhje konstatuam disa propozime të cilat për mendimin ton kërkojnë rishikim, sepse nuk mund të vënë në pikpyetje të gjithë reformën drejtësi apo të krijojnë një sistem sui generis që është imunizuar nga procesi që ka pëndodhë me reformën drejtësi. Pra, ne jemi të gatshëm që të gjejmë kompromis, por duke respektuar parimet kushtetuese dhe të mirat dhe produktet e reformës drejtësi. Jo hallet politike që kemi me drejtësin, t'i kthejmë dhe në tryezën e reformës zgjedhore. Pra, paka shumë ky që qëndrimi jon. Gjithashtu diskutuam dhe për çështje tjera, të cilat jemi duke gjetur kompromis, si ca shqetësime që kanë ata në lidhje me rolin e policisë shtetit, që ne kemi ngarkuar ekspertët për të gjetur një produkt përbashkët dhe kemi dhënë dakordsinë, apo propozimet që kishe Partia Demokratike në lidhje me sinjalizuesit dhe rolin mbrojtjes që ata duhet të kenë nga autoritetet shtetërore, edhe këtë do ta gjejmë kompromisin, pra jemi duke progresuar për disa çështje, por nga ana tjetër thash gjërat principale në lidhje me organizimin kushtetues dhe rendin kushtetues në këtë vend ne nuk mundi vëmë në pikpyetje për shkak të disa shqetësimeve politike që ka një forcë saktuar politike. Deri tani vetëm dëgjoni propozimin zotë Gjiknuri apo ka dakordsi për ndonjë nga çështjet që është hedhur në tryezë? Për disa nga çështjet që është hedhur në tryezë. Për shembull, çështja e sinjalizuesve që e ka sjell Partia Demokratike, po e gjejmë kompromisin. Pra, do të adresohet tek ligji për sinjalizuesit. Çështja me rolin e policisë, disa propozime të Partisë Demokratike për rolin e policisë, raportime, elemente të tjera, pra ruajtja e rendit publik rreth qendrës së votimit, edhe ato propozime besoj do t'i pranojmë me aktet ligjore dhe në ligjorën fuqi, pra do të gjejmë zgjidhjen brenda tyre. Pra, ka disa propozime që janë të karakterit garantues, teknik, më shumë transparencë, ne jemi të gatshëm që ato ti pranojmë. Do të gjithë nuri andikojnë lëvizjet e fundit të presidentit dhe paralajmërimet për shpëndarjet parlamentit në ecurinë e reformës zgjedhore? Tash unë besoj që Partia Demokratike është aty për të miratuar kodin zgjedhor në bashkëpunim me ne dhe me parlamentin, sepse është parlamenti ai që do ta miratojë atë. Kështu që nëse vërtet duan dhe kanë vendosur të kthehen institucioneve dhe bën shumë mirë që ulën në një tryezë reforme, besoj që thirrjet e presidentit nuk duhet të ndikojnë dhe nuk ka pse Partia Demokratike të përfshihet në lojën e presidentit. Zoti Xhikuri, Partia Demokratike tek propozimet për rolin e policisë në procese zgjedhore e ka përcaktuar gjithmonë në një qeveri tranzitore. Pra keni marr parasysh edhe këtë pjesë kur është besoj se e dhash një përgjigje dhe javën e kaluar, nuk ka diskutim për qeveri tranzitore dhe kam thënë ato gjëra që nuk u arritën me luftë në rrugë nuk mund të marrin në negociata në tavolinë. Pra, kjo është çështje e zaruar, çështje politike, nuk ka lidhje me reformën zgjedhore. Çështja e qeverisë kujdestare apo tranzitore. Kështu që është diçka që është për mua mbyllur, nuk e konsideroj si problem. Zoti Gjiknuri, propozimin e sotëm të Partisë Demokratike që nuk lejon hetimin dhe procesin disiplinor ndaj antarëve, ndaj gjyqtarëve të Kolegjit Zgjedhor Gjyqësor, ju po paralajmëroni që nuk do ta pranoni apo mund të vëni një rishikim të saj? Unë thash që nuk duket normale që procesi i vettingut të bllokohet për shkak të formimit të Kolegjit Zgjedhor. Nga ana tjetër, mendoj që mund të ishte më arsyeshme që gjyqtarët që kanë kaluar vettingun të jenë pjesë për zgjedhjes për kolegjin zgjedhor. Tu jemi dakord. Pra, duke zgjeruar shkallën për te gjykatës apelit, pra, sepse ka një ngërç dhe ka një vështirësi këtë drejtim, por ne jemi të hapur që nëse vërtet një pjesë kanë kaluar vettingun, pse mos jenë ata shporta nga mund të përzgjidhet. Megjithatë, thash, këto janë çështje që po i diskutojmë, por nuk dua që propozimet e Partisë Demokratike të vënë në pikpyetje çka është arritur me reformën drejtësi apo ta anashkalojnë atë sikur nuk ka ndodhur asgjë. Nuk mund ndalojnë zbatimin e kushtetutës për shkak të ligjit zgjedhor. Kjo është e pamundur. Kushtetuta ka përcaktuar detyrimin për të kaluar në proces vettingu të gjithë gjyqtarëve të Republikës së Shqipërisë. Atëherë nuk mund pezullohet vettingu për shkak të një dispozite në kodin zgjedhor. A ka mënyra që të shikojmë brenda këti kuadri, pra, le të themi, ata që janë dhesh për tej apelit, pra, nuk janë gjyqtar apelit, mund të jenë shkallës parë, po që kanë kaluar vitimu, pse jo të jenë pjesë e përzgjedhjes, që ne të kemi një grup të mjaftushëm për të zgjedhur një numër të caktuar gjyqtarë që normalisht nuk ka pse të shtohet, 8 sa që kanë qenë, madje për mua edhe duhet paksohen, po nuk dua të paragjykoj këtë tashmë, sepse jam në një proces negocimi dhe s'duhet mbaj qëndrime.
Po pra fatet të paktën e pranuat rekomandimin e auditit që e zvoglon në kohën kur duhet marr. Jam me rekomandimet e auditit për afatet, ne jemi dakord dhe edhe grupi teknik në Komisionin e Reformës Zgjedhore ka bërë propozimin për kacë për këtë, nuk kemi në ndarje në këtë drejtim. Shpresoj dhe gjë të fundit që shpresoj që opozita brenda javës tjetër të sjellë të gjitha shqetësimet dhe propozimet që ka edhe për çështjet e tjera në mënyrë që këtë 2-3 javësh të fundit ta shfrytëzojmë për gjetjen e kompromisit dhe për të bërë ato që janë të bëshme dhe për të lënë më njëan ato që vërtet nuk realizohen apo janë propozime që nuk qëndrojnë as në standardet, as janë në përputhje me rekomandimet e auditit. Faleminderit.